Ka ndruar jetë sot në moshën 72 vjeqare, i e Akademisë Shkencave Gudar Beqira. Ja e ka patur një e të pasur akademike, teksa ka mbajtur disa postet të rëndësishme si zëvëndës kuretari Akademisë Shkencave dhe më pas kuretarë në 2017, zëvëndës presidenti Komitetit Olimpikomtar, shefi delegacioneve shqiptare në lërat olimpike e të tjerë. Katër vite më par, Beqiraj u nderua me medaljene artë për kontributin 50 vjeqarë në sportin botror të peshngritjes Nga Federata Botrore Peshëngritjes, dita e sot në përkonte edhe me 72 vjetorin e ti të lindjes.